Mirë, jemi rikthyer në studio, jemi sërish bashkë. Ora në këtë moment e shënon 7:53 minuta. Ne jemi me të ftuarin e parë të ditës së sotme, na është bashkuar në studio Isa Kresniqi, i cili duket se ka një eksperiencë mjaft të gjatë, ka lindur në Kukës, më tej nisi një pasion për udhëtime dhe këtë pasion nuk e ndërpreu vetëm me udhëtime personale, por e ktheu ndër të tjera edhe në një sipërmarrje. Do të flasim sot jo vetëm për historinë e suksesit, por ndër të tjera edhe për trendet e udhëtimeve të shqiptarëve dhe më tej. Mirë se erdhe, Isa. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Tani ta kuptojmë. Një ditë mbar edhe gjithë shqiptarëve se është edhe dita e verës. Gëzuar edhe ti. Gëzuar ditën e verës. Do doja të hynim pak në detaje se si nisi ky pasioni për udhëtimet. Në çfarë viti ke filluar udhëtimin e parë dhe pse pikërisht i përqendruar tek turizmi? Atëherë, udhëtimin e parë e kam nisë në 2008, ka qenë udhëtim familjar në Turqi. Pas asaj, normalisht, kanë fillu udhëtimet tjera në vendet të ndryshme të botës, duke fillu nga Europa kryesisht, pas ta kemi kalu edhe nga Azia dhe Afrika. Por është një udhëtimi të jepë, si që i thonë edhe të vjetrit, është një universitet në vete. Absolut. Mëson shumë gjëra edhe është aventurë më shumë ti, më thënë. Absolutisht. Isa, a diskutojmë pak se ti ke një histori mjaft interesante. Zakonisht skenari i një të riu shqiptar është që gjithmonë syti kjetë nga perëndimi dhe normalisht si e tillë, si situatë, gjithmonë janë aspirojnë që të shkojnë për studime në vende perëndimore, në shtetet e Europës ose në shtetet bashkuarat Amerikës. Ndërkohë që ti ke ndjek një rrugë paksa të çuditshme ose unike mund ta etiketojmë, pra ke zgjedhur që të ikësh dhe të studiosh në Sudan, apo jo? Po. Unë kam shkuar për studime në Sudan, për faktin asaj që kisha edhe një shok atje, i cili më tha që duhet vish që të mësosh në Sudan, sepse është goxha e lehtë edhe do mësosh një gjuhë e cila në të ardhmen do të shërbeje shumë dhe funksionoj me thënë drejtën. Në Sudan ishte një aventurë në vete, sepse e para nuk ishte shumë shqiptar. Gjithsej kemi qenë 4 shqiptar. Pra, një ishte i martuar, tjetëri ishte në punë, vetëm 2 studentë ishim. Dhe kur u takonim ishim si një familje e vetme, sepse të merte malli, si më thanë pra dhe jo. Sudani ka qenë një nga eksperiencat më të veçantat mijat, sepse duke fillu që nga gjunha që ishte e huj, gjithashtu edhe nga njerëzit të cilët ishin tradita dhe zakonet të ndryshme. Çfarë të kam suar ajo eksperiencë, diçka që ti tashmë e ke pjesë të jetës tënde në mënyrë të pandarë? Të gjitha të cilët shkojnë Sudan dhe studiojnë ato, kanë një veçori të veçantë që është durimi. Ato të bonin që, dhe më thonë, a plas gomari, plas. Sudani, pas i shkova unë, normalisht u donte edhe leja qëndrimit. Shkoj për apliku për leja qëndrimi dhe më thotaj, hajde nesër. Shkoj nesër, unë isha i rije, nuk e dija, dhe më thonë, ato zakonet të tyre. Shkoj të nesërmen, hajde tha nesër, pra. Ore, thash, më ke thonë, dija, hajde nesër. Tha, pëse nëzitosh? Po, thash, duhet me bo, la, lejën e qëndrimit, se jam shtetë huj, vjen një gjop, në nuk i dim. Më se vritronë, ja, bon, dhe hajde nese, një muje gjysë fix. Edhe që aty e kuptova që duhet me i marrë gjithë gjonë, si e thonë italianë, pjanë, pjanë. E qërë, ti aty studiove gjuhën arabe. Sa e vështirësh për një shqiptarë që të studiove gjuhën arabe? Unë kam studiu gjuhën arabe, është vend që flitet arabisht, nga jugu i Sudanit fliten edhe gjuhë tjera, sepse është vend afrikan, dhe funksionon me fise. Gjuhën arabe është një nga gjuhët më të kërkuara tashmë në botë, sidomos në ekonomi. Për shqiptarët nuk është e vështirë shumë, për faktin asaj që e kapim shpet në zjerën e shkronjave dhe germave, ndërsa për vendet tjera, po themi kryesisht për vendet e Azis, është goxha e vështirë. Gjuhë arabe është një nga gjuhët më të pasura në fjalor, dhe është goxha e vështirë nëse do i hysh thellë në gramatik, por në të folur nuk është shumë e vështirë. Ne besojna e lejon fakti që kemi 36 gërma alfabete dhe kemi tinguj të ndryshëm mund të i riprodhojmë letësisht, mendoj, në raport me 28 gërma që ka dhe alfabeti arab.
Sudani raport me shtetet fqinje, po themi të gjirit persik, si është në kuadrin ekonomik? Sudani, deri në 2015, ka qenë një shtet stabil, por pastaj është fut në krizat të thella lufte, për shkak grushteve shteteve. Disa heri i kanë bërë grushteti. Sudani ka probleme ekonomike dhe sociale. Një luft civile e cila ka fillu dhe nuk dihet, domethënë, fundi. Është vend i varfër, pra nuk krahasohet me xhirin persik. Sudani është ngjitur me Egjiptin, pra si vend, por është më i madh se sa Egjipti si sipërfaqe, dhe më i vogël në numër, pra të popullsisë. Është shkretëtir gati të gjithë, domethënë, është. Sudani ka diçka, sepse Nili, lumi Nil kalon mes përmes Sudanit. Dhe aty nuk ka një stin të veçantë që mund të mbillet, si më thanë, vetëm po themi në verë. Pra të ketë një... Atje, kur dushti... Mjafton të jesh afër Nilit, po. Mjafton të jesh afër Nilit. Ni, kthehemi pak tek Shqipëria. Shkon fillimisht, bën udhëtimin e parë, viziton vendet të tjera një pas një, vazhdon studimet në Sudan dhe rikthesh në Shqipëri. Çfarë të shtyu? Ne jemi në një valë që gjithë largohen nga Shqipëria, gjithë kërkojnë një mundësi më të mirë, qoftë sociale, qoftë ekonomike. Ty çfarë të bërit kthesh? Pasi jam kthyer nga Sudani, kam pas ofertë që të shkoj në Zvicër, të punoj në Zvicër, në një nga qendrat kulturore në Zvicër, dhe atëherë, domethënë, ka qenë viti 2014. Ishte edhe paga shumë e mirë, me thënë drejtën. Zvicra gjithë më pagat i ka që mira. Edhe sot. Duke qenë që ne, patën ne Veriut, jemi goxha dhënë pas gurbetit. Unë jam i veti katri vla. Dhe të tre i kisha jashtë. Thash nuk bon me elan Shqiprin. Por më doli, me thënë drejtën, ma mirë në Shqipri. Pra ti refuzove Zvicrën për Shqiprin. E vërtet. Dhe çfarë rezultoi nga ky refuzim? Si nisi sipërmarrja jote? Atëherë, unë fillova me guidat si fillim, duke qenë që dija arabishten, fillun edhe shteti shqiptar me një VKM të veçantë, vendosi për t'i heqë vizat Kuvajtit edhe Emirateve të Bashkuara Arabe, për gjithmonë. Pastaj filloi edhe me pjesën e katër shteteve tjera, Arabisë Saudite, Bahreinit, edhe Omanit, edhe Katarit, ja u hiqte në periudhën e verës, pra në sezonin turistik. Filova duke bo guidat, ishte një risi e veçantë, pasi filluam thell në turizëm, morëm edhe shofer të tjerë, guidat të tjerë, në arabisht edhe në anglisht, tashmo i kemi shumicën në anglisht. Kur filluam shumë, morëm pjesë edhe në panajir të turizmit në Arabinë Saudite. Ok, për promovuar Shqiprin. Për promovuar Shqiprin, sepse në realitet Shqipëria nuk ishte shumë e njohur për turizmin. Në qëfar vit është bërë fjalë? Në 2016 kemi vazhdu. Në momentin që ishim në panajir, ka pas rastet të veçanta edhe sikletin ndoshta. Kur vinin shifnin Albania, po e thesham Albania. Vendet turistike, thoshte, po. Çfarë i çuditiste më shumë për Shqipërinë? I çuditiste sepse vendet arabe, sidomos xhirit persik, janë mësuar që nga 90-a e këtej duke ndihmu goxha Shqipërinë, me ndihma, qoftë me ndihma ekonomike, qoftë edhe me gjëra tjera, janë mësuar duke dëgju për Shqipërinë, vend i varfër, vend në nevojë. Në nevojë. Dhe kur ju thoja që shikoj se kemi resorte, kemi hotele, kemi u habisnin, më thënë drejtë. Ne kemi bukurinë natyrore mbi të gjitha, përpara resorteve dhe hoteleve. E vërtet. Arabët në përgjithësi, do më thënë, shkojnë shumë pas natyres, e kanë qefë shumë malet, lumejt, sepse ju mungojnë në realitet. Detin e kanë qefë vetëm për të afru sa me bo një foto dhe për tikë, asnjëherë nuk futën det. Jam shumë të veçantë si kategori, por mendoj që për Shqipërinë është një kategori goxha e mirë për ekonominë e vendit, sepse si kategori turistësh janë të drejtuar... Mund të konsiderohen turist elitar? Janë turist elitar, për faktin e asaj që hargjojnë shumë,
Janë njerëz me teka që zgjedhin vetëm hotelet e mira, suitat, mundësisht, si më than, ato luksin më të madh. Biles ka pas raste nga ato që kur vinin, më kërkonin makinën më të shtrejt në Shqipëri. Pra kishte nga ato fiksa ato sheikët që i themin ne. Dhe i thojë, pës, qa do marim? Do marim në i gë klasë, do marim në i... Prap nuk, ju, nuk bindeshin. Kërkojnë shumë, janë nga ato turista që dun të ambushin tavolinën plot edhe pse nuk hanë. Janë shumë veçantë, me thojë. Ja, paka shumë duke si shqiptar me më shumë lekë, dhe. Afërsisht, në fakt, ato njerëz pa lekë kanë qenë. Pra u bën pasur për shkak naftës. Është tipike, po, të pasuruarit e rinj gjithmonë shfaqin sjellje të tilla. Kush është kjo për ekonominë vendase është patjetër një aspekt shumë, shumë pozitiv. Shumë, por atëherë na drego pak si funksionon në kompaninë tënde. Domethënë, çfarë bëni konkretisht? Ju sillni njerëz andej apo çoni prej ne, aty? Ne gjatë verës, pra nga prilli deri në tetor, afërsisht, marrim arab dhe i sjellim në Shqipëri. Pra, kur them arab, gjithë gjirin persik. I sjellim në Shqipëri, i presim në aeroportin e Tiranës, ku shqyqyr zotit, aeroporti Tiranës tashmë është këthy në një nga aeroportet, si me thanë, më të kërkum, për shkak edhe të biletave. Dhe kjo nga ka bo që ne të kemi shumë lëvizje. Aeroporti Tiranës ka fut shumë linja, Arabia Saudite tashmë ka linjat e veta që sill, direkte, dedikuar. Dhe sa më të lehtë të jetë për turistin, sidomos linja e avionit kur nuk ka dhe tranzite, ne të gjithë e dim kur ka tranzite është gojja e lodhshme, sidomos kur je edhe me familje, është kthy, si më thanë, e lehtë Shqipëria për të gjetë, e para për shkak linjave ajrore, e dyta për shkak vizave, sepse ju hiqen vizat në periudhën e sezonit turistik, dhe po vinë shumë, me thënë drejtën. Kemi në një statistikë sa mund të kenë vizituar nga shtetet arabike Shqipërinë? Nuk kam një statistikë të sakt, por që ka shumë, ka, unë di këte që 11 aviona në javë vinë vetëm nga vendet arabe. 11 avion me 200 pasagjerë? Duke fillu nga Arabia Saudite, nga dy qytetet kryesore, nga Riyadh dhe Jeddah, duke fillu pastaj nga Emiratet e Bashkuara Arabe, që kemi Dubajn edhe Abu Dhabin, dhe kemi edhe Kuwaitin, që vjen linja ajrore Gjezira. Po me shqiptarët që shkojnë drejt Arabisë, çfarë ndodh? Ne kemi edhe agjencinë Sahra 24, Umra, e cila me shqiptarët dhe i qonë në Arabinë Saudite, është bën një trend shumë i veçantë, kjo vajtja e shqiptarëve në Arabinë Saudite, për shkak të Qabes. Të gjithë kanë qef me e bon një foto në Qabe, të gjithë kanë qef me vizitu, sepse është, po themi, vend adhurimi nga më të vjetrit në botë. Dhe të gjithë... Me bas fetare më shumë po, normal, vizita e shqiptarëve drejt shteteve arabike është me background më shumë fetar. Nëse thuhet Arabisë Saudite, po. Ndërsa shteteve tjera, jo, sepse janë këthy goxha turistike, jo vetëm për Shqipërinë. E gjithë Europa tashmë i ke në ato vende, sepse njeriu gjatë periudës së tij, si më thonë, ndryshon edhe shijet, ndryshon edhe... Pra, e sigurisht do të eksploroj, do të provoj destinacione të reja, kultura të reja, është mëse e qartë. Edhe pse duket paktën atë që shkojnë media, që ajo çfarë mundohen të shesin në gjirin persik në tërsi, si lloj turizmi, është turizmi i luksit, i aventurës, i shërbimeve dhe alternativave të shumta. A është i përballueshëm për shqiptarët një lloj turizmi i tillë? Është i përballueshëm, biles her pas here del më lirë se sa vetë të shkosh edhe në jugun e Shqipërisë. Vërtet? E po, varet çfarë bën, domethënë, nëse shkove në jugun e Shqipërisë hapet 10 Don Perignon, sigurisht del më lirë. Minimale që mund të shpenzosh për të shkuar në një nga vendet e Arabisë. Po themi, nëse marim Dubajn, me që Dubaj është bo edhe atrakcioni kryesori i gjithë botës, jo vetëm Shqipërisë. Sigurisht. Ke paketa edhe vazhdojnë paketat 150 euro, 200 euro. Ti me 200 euro në jug... 200 euro dhe me thënë bilet avioni dhe... Bilet avioni dhe hotel.
për 3 net, 4 net, i kemi 200 euro. Kështu që është... Befasuese kjo. Në gusht. Sepse... Atëherë 89 gradë. Normalisht, ka paketat ndryshme. Janë vendet të cilat të bëjnë që... Por, ka dhe diçka tjetër. Ato janë aq shumë specialista, sa që ty të mbushin mendjen për të pagu atje, për të hedhë lek. Pra, kudo që shkon, ti do hedhësh lek atje. Dhe më vjen keq nga i herë, kur shof me mira turist që vizitojnë Shqipërinë, dhe ne nuk dim t'ja u marrim lekun, me thënë drejtë. Jemi të rinj, jemi të rinj. Jemi të rinj, po do mësojmë. Do mësojmë, është sigurt. Turizmi ka treguar që ka potencial të kthehet ndoshta edhe në industrinë më të rëndësishme të këtij vendi. Megjithatë, nga viti 2016 deri më tani, çfarë ka ndodhur me tendencën? Pra ka një rritje apo qëndron në nivele të njëjta për sa i përket vizitave të shtetasve arab drejt Shqipërisë, dhe cilat janë destinacionet që ata preferojnë më shumë në vendin tonë? Nga 2016 numri vetëm se ka shku duke ushtu, për shkak si thash edhe linjave ajrore, këtë vit pritet të shtohet edhe një linjë ajrore ere nga Omani. Okay. Normalisht, Shqipëria po njihet shumë në vendet arabe, për shkak edhe të Turqisë, sepse ato her pas herë, kur kanë, po themi, gricje me Turqinë, fillojnë duke na reklamu dashje pa dashje, shiko se ka dhe vendet tjera që ja vlen, pra vendet e Balkanit. Sepse për Arabinë Saudite, edhe për vendet arabe, në përgjithësi, Shqipëria është një vend i cili ju përshtatet shumë qoftë edhe ke ushqimi, po qoftë edhe ke, po themi, ke njerëzit, sepse shqiptarët janë njerëz të cilët din të mikpresin, din të vlerësojnë. Gjithashtu, sa i përket numrit, numri vetëm se rritet, dhe kemi shumë të cilët kthehen edhe për herë dytë, edhe për herë tretë. Pikërisht këtë do të pyesja. Dhe kjo është diçka shumë e veçantë për ne, si më thonë. Në qoftë se ka një metrik që ne nuk e kemi në Shqipëri, është sa të kënaqur ikin këta vizitorë nga Shqipëria. Nga ajo çfarë ti ke fol, nga ajo çfarë ke takuar, ke diskutuar, si kanë qenë përshtypjet e atyre që e kanë vizituar Shqipërinë? Cilat kanë qenë aspektet pozitive, cilat kanë qenë pak pakënaqësitë që kanë gjetur? Si fillim, ato para se të vinë i herë në Shqipëri, pyesin shumë ke çështja e sigurisë. Okay. E kanë shumë me merak, me thonë. Sepse patjetër janë ndër vendet më të sigurta. Ato po, por ka diçka tjetër se në Shqipëria për fatin ton të keq, për vite të tëra është reklamu si vend i mafjes, krimit, jo kështu jo ashtu. Dhe normalisht ato raportet janë bërë edhe në anglisht, edhe në arabisht, edhe në gjitha gjuhët. Dhe e para gjë pyesin për sigurinë. Pasi ne me të gjitha ato fjalët tona mundohemi të ju themi Shqipëria është goxha mirë, edhe realisht është mirë, nuk ka probleme sigurie, sidomos ke turistët, nuk ka asnjë lloj problemi. Dhe kur vinë e gjejnë më mirë se si ju kemi thënë ne. Dhe dalin shumë të kënaqur. Për një turist arab, ka shumë të bëje siguria dhe ushqimi, edhe akomodimi, normalisht. Por siguria dhe ushqimi, ato e kanë të parin. E para gjë, ato e dunë që me që udhëtojnë me familje, zakonisht familjet i kanë të mëdhaja, bëhet fjalë për 10, 12 veta, 14 veta, pra familjet mëdhaja. Pra gjithë se cilin nga ato do një fugon në vete. Dhe po themi, një turist arab angazhon 5 dhe 6 veta, shqiptar. Pra, çdo turist, po sidomos turisti arab, sepse ka edhe, po themi, ato kërkesat e veçanta që jo turistet tjeri kanë. Një turist arab nuk të futet ty në, po themi, transportin publik. E ka është të pa mundur. Pra, është... Po kuptojmë që arabët janë turistet që i duhen Shqipëris për të ndërtuar turizëm elitar. Është e vërtet, faktikisht, sepse një turist i cili është dembel, nuk zbret nga makina me bëhë dhe një foto, nga i ke hajër, po të themi, ekonomik. Kështu që mendoj që janë turistet më të përshtatshëm për vendin tonë, dhe na duhen shumë të tillë që të ngrihemi derisa
të shkojmë aty ku duhet. Në të ndalesha pak edhe të sfidat dhe vështirësit e të punuarit në këtë sektor. Ju po e vuani mungesën e punojnësve? Për shumbu që është një nga krizat më të mëdha që nuk pëndodhë vetëm në Shqipëri, për pëndodhë në gjithë globin. Normalisht që e vuajmë, ka humbur pak edhe dëshira për punë, qoftë edhe nga trit. I shef, po themi, nuk po them kafe, se edhe ne në kafe rrim gjithë ditën, po themi, por problemi është se ka humbur pak dëshira. Dhe dikur u ankonin që s'ka punë, sot kompanit ankon që s'ka punëtor. Por mund tjetë një fazë e cila do kaloje, them, me ardhjën e brezave të ri, me ardhjën e studentve, të cilët mendoj që duhet të angazhohen dhe i bëj një thirje publike shtetit që të aktivizohet studentet në teren, sepse do ju bëhe mirë atyre për të ardhmen e tyre, gjithashtu edhe kompanive, normalisht. Sigurisht ka mekanizma dhe politika dhe strategji që s'kemi pse t'i shpikim as te, ka shtetet e tjera cilat i kanë aplikuar për të pikërisht të angazhuar më shumë studentet, sikurse edhe dhe thua, po mungesat më të mëdha në punëtor ku i keni, në shofer, guida, cila është sektori që vuan? Më shumë në shofer dhe guida. Ka kompani transporti me autobuza, këtu në Shqipëri, që bashkëpunojmë ne, që vujnë për shofera, autobuzash, sidomos autobuzash. Sepse... Sa paguajt një? Me sa kam dëgjuhun, shoferat e autobuzave varjojnë diku 900 e siper, si me tha 900 milek e siper, e kanë rogat. Pag mjeku? Afersisht. Gjithashtu edhe, mos të harrojmë edhe dietat, po themi. Sepse kanë e diçka, turistët zakonisht lejnë bakshishe, për shdo grup, diku, nëse ke, po themi, 25 ose 30 veta në autobuz, gjithse cili nga ato, pas një jave, këshu, do lejnë, e pak të nga 10 euro do i lejnë. Guidës i lijet, i lijet e shoferit? Zakonisht, i mbledhin bashkë, edhe i ndajnë. Edhe i ndajnë të dy. Pra, pagat janë realisht, po problemi është që janë sezonale, po jo? Janë sezonale, normalisht, por, po themi, shoferat e autobuzave nuk janë sezonale, janë gjithmonë. Ndërsa guidat janë sezonale. Cilat janë pritshmëritë e këtij vitit, sepse jemi edhe në prag patjetër të sezonit turistik? Pritshmëritë janë shumë të mëdha, më shumë janë të mëdha ke numri i turistëve. Do kemi probleme, mendoj, këtë vit në shtimin e çmimeve për shkak taksave të reja, siç e keni dëgjuar, besoj do taksojnë gjitha shpijat, Airbnb dhe gjitha të cilat janë futë në booking e të tjerë më rralë. Besoj kjo do jetë pak, si me thane, stikleshme ke qeshtje e qmimeve, mund shtohen qmimet, por kur ka turist, ka, si me thane, edhe qmime. Sigurisht, kur ka kërkes. Kur ka kërkes. Kështu që... Le ta shfrytëzojmë këtë trendin e momentit, deri sa pësojmë në një mea kulpa kështu ta... Filoj rënja, pas e do filojmë të reflektojmë dhe të çmime, do rrisim shërbimin, kështu e kanë pësuar gjithë dhe me dhenë. Me gjithë atë ne do të shpresojmë që një 4-5 vitet nga kap kjo vala e modës në cilin jemi futur tashmë, dhe uroj që të keni sa më shumë punë. Shumë falënderit.